Poli i veriut po ndryshon, është një këngë që na bashkon, Rama vendin na shkatërron, opozita proteston. Po po, O babagjysh. o, mirëmbrëma. Ai gëzuar, gëzuar. O, Babagjysh, veçeja, gëzuar. Gëzuar qoftë një vit i mbarë. Gëzuar, ja ta hap çik se. I ramo i Ah, është. A të baftë të mirë o visti. Gëzuar Ola. Gëzuar, gëzuar. Edhe të- Qa bani qysh po kaloni? Ja unë me ujë. Ja. Apo mirë, hani, mirë. apo pini, apo festoni, Po ja, tu hongër tu pije na apo babagjysh. protestoni mos do të apo jo. Po, ja. Babagjysh, po çfarë kiti me protestat? Po jam babagjyshi unë o budallej. Ah, mirë. E jo, babagjyshi, po s'keni lek akoma, se me gotë plastike po e pi atë verën. E po qa ti bash tash i pëton apo jo, e ka shkatruar Rama këtë vend, do me thënë atë vend. Vendin ton këtu në Shqipëri. Po domethënë. po, Se po, te i pa dyshim, pa dyshim që po. Te babagjyshi tjetër ishte me verë të shtrenjtë, kështu në ato Po, 30 pra, e ca mijë euro. Po, Edhe Ajo është vera korrupsioni. Edhe me gotë Ajo kristali. është vera e hajdutëve, pëton apo jo. Po babagjysh, apo bën kështu tani ti se s'po marr vesh. Qa këshu boj zuj? Çe Qa këshu boj zonjën e rume? propagandë pra. Jo, jo, ta kam llafin që babagjyshi duhet i thojë disa të vërteta, pëton apo jo. Ta them unë ty. Marr vesh, po. Ta them unë, se nuk mund të themi qy. Aty të ju është çdo gjë në rregull, pëton apo Jo, jo. jo, se themi dot. Se ja babagjyshi unë o budalli. Po, O fix. babagjysh, do na lexosh në një letër na shqiptarët të pra- dëshirash kanë. Pa dyshim që po. Qa ëndrrash. Unë për që këtë punë kam marrë tho visti. Po, prandaj u Ja lidhe. ta Hape, fillojmë hape. pa humbur kohë me letrën e parë tonë apo jo. Hape një, Ta hape. them unë ty. Thuja pra thuja. Po, po. Hë. I dashur babagjysh. Po, po, apo jo, s'ka lidhje. Unë që po të shkruaj këtë letër, Aha. jam i qytetar amerikan tonë apo jo. Amerikan. Amerikanë. Amerikan. Po, po, po e kam thanë unë. Ua. Do me thanë, e ka thanë doktori. Era non grata mos do t'i tonë apo jo. Po, s'ka Ka qenë. raron, ka ra non grata. Po, me letrën Amerika. Ja ku është prova letër nga qytetari amerikan. Aha, Qa thot, qa thot? Madje nuk është qytetar digital, është qytetar me prova me fakte, tonë apo jo. Po, Amerika. Po, Amerika. Hajde, hajde, nga Amerika. Pa, fix. Edhe po nuk shkoj doktorit, ta them unë ty këtë. Edhe po nuk shkoj doktorit në Amerikë, vjen në Amerika këtu mos zotri. Pa dyshim që po. Jo aty, këtu ke ne. Se... Aty. Po, aty ke ju pra se unë ngatrova këto apo jo. Po pra, se ti je në Palmerit. e. Jam i qytetar thot amerikan. Po. Aha. Dëshira ime për këtë vit është që Aha, Qy. të ketë zgjedhje të parakohshme në Shqipëri. Po? Shi, more, qa. E shikoni mos zotri. Amerika do që të vi unë pushtet, mo. Do më thënë në doktorin, për apo jo. Po, po, se ka shkatruar Rama këtë vend. Po jam babagjyshi unë, o budalli. Po, po, pa dyshim që po. Qa thua? Këtë radhë, thot qytetari amerikan, të apo jo. Këtë radhë do ta drejtoj më mirë fushatën, Aha. se jam i bindur që mbase edhe mund ta fitojmë, të apo jo. O, thot qytetari kështu? Qytetari Po, amerikan. Pa dyshim që po mor visti. Do ja drejtoj më mirë. Amerika është me na mor zotri. Do të thënë me opozitën në Shqipëri, të apo jo. Po, po. Aha. Kësaj radhe, thot qytetari amerikan, do t'i bi kokës. Kujt? Do me thënë atyre që do ta marrin për fushat. Si mas ti mor zotri. Këtë radhë do t'i bi kokës, do t'i marr 16 milion dollar për fushat. Qa thua? Se te zgjedhjet e majit u tregova budalla mor zotri. Zgjedhjet e majit. Dhe m'ngeli kati i treti i vilës pa mobilue. Shi, shi. Qa qytetari është ky mo? Po ja të them unë mor zotri se u se ti për vete për apo jo. Po, se- Me respekt veçantë për doktorin Aha. Chris Lasivita. O muli, kontrollojni këto letrat. Muli, e, kush muli më? Ti elf se harrova, ma pa halal, se u gatrova. E, po mos u gatro kështu Qa pra e këto letra ti. mor zotri? Qa e këto letra mor zotri? Qa e këto letra mor zotri? E provoj mi herë se do të pushtet. Do me thënë, e provoj doktori edhe zbani gjatë. Serdi, pa Po pra, fix. që keni këto letra kështu, na hap ndaj letër tjetër, na i Vazhdoj me një letër tjetër Ha, nderuar. vazhdo, Letra vazhdo me tjetër. fëmijësh me dëshira, me dhurata, me ëndra, pra. jo. Po, qa pra, jo ndodh? kështu. Kristi Asivitaja. I dashur babagjysh, Ah, fëmijë ky, garant. i liri jam të burgu vjetër, Zoti ma. duhet ta rrusht bejraki tjetër. Oh. Atë që kisha e kam mbarue, se të gjithë shokët. Në burg më kanë harrue. Pa, nga pikëllimi, nga pikëllimi. Po, po, po e ka shkatru Rama këtë vend. Pa. E ka fut gjithë opozitën në burg tërë apo jo. As rrusht A i kontrollon SPAK-un bo zotri. Po e mirë opozitën në burg, po ti ku e di, valla, ti e babagjyshi. Po e di nga i nga lartë gjitha Po po. ta shi unë jam babagjyshi o vëllai. Pra, veks, tamam. Për këtë vit kam vetëm një dëshirë. Dëshirë. Të më transferojnë nga burgu 313 tonë apo jo? Në Mëzez të liqeni Kasharit. Po po. Si, si, si. Aty ku ndodhet dhe shtëpia më e famshme në Shqipëri. Big Brother do me thënë. Ah, Big Brother Liga. Po. Po i so janë si janë, si janë. Aty brenda do jem vetvetja, thot qytetari. Qetar. Dhe me që jam single, do krijoj lidhje të re. Shi, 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 shi. Pa dyshim që po. Strategji e Edhe bukur. këtë lidhje të re kam me krijue vetëm për inat një opinioniste që është aty në Big Brother, po apo jo? Po, për atë Arbra Hajdarin? Jo ati qunit, se ka vuajm klapa. Po për inat të asaj që më ka marrë macen peng. Edhe klapa ka një ah Sasha Sasha. Po po, Ah, Ah, pa ja vlen si arsye kjo tani, Po, po. për inat. fiks tamam. me respekt o qytetari, Aha. një ish kryeministër, ish kryetar parlamenti, Po. ish president, Aha. ish ministri ekonomisë, ish ministri jashtëm, ish ministri energjetike, ish zëvendës kryeministër, ish kryetar partie, ish kryetari po të njëjtës parti, po me emër tjetër këto apo ju. Tifoz i zjarrt i Celtic Glasgow. Ahoj, ahoj, ahoj. Më fal, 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 fal. Po, po. Dhe nuk ka fal, mor zotri. Dhe nuk ka fal, mor zotri, se ka burgos Rama këtë këtë qytetar. Po, Këtë vend. e di si mu duke babagjysh si doktori aty ke balkoni ku përtiste, prandaj. Cili doktor? Po doktori njërin që kemi Ka ne. punë me doktoru. Nëse, Jo, jo, e di, e di. Ja, babagjyshi unë, o, Po, budalla. po, ti babagjyshi, ti. Po për mos të humbur kohë se kam një gjuhë që koha televizive është shumë e shtrenjtë Është apo e jo. shenjtë, po, normal. Po se po presin reklama të bërë. Prandaj jam të të thënë Brava. Vazhdojmë me letër tjetër pa humbur kohë. Po ti sa po the, nëse hajde më, atë edhe këtë e fundit edhe mos lexo mos se. Po të shikojmë se nuk do t'i lëm kalamajt pa lexuar letrat dhe pa ju dhënë dhuratat, tonë apo jo. Mirë, po. Po, të jemi transparent në I televizor. dashur babagjysh, Ah, unë që po të shkruaj këtë letër, jam një djalë i ri, thot qytetari. Djalë i ri, po. Që sa po kam dalë nga burgu, tonë apo jo. Po, she. Sa po kam mbjell flokët, Kam mbjell flokët. e? po po, po po. Po, hajde, hajde. Ku e ka pa burgun ky mor zotrin Tuqi? Nuk e di, kush e di ti? Nëse pas. Ku e di ne? Po, pra. Po se vazhdo ka. Dhe sa po më ka lënë e dashura, thot. Po, Po po. sa gjënaf. Po, qa Qa ti drama. bash? Da, da. Që kur kam dalë nga burgu më ka ecë shumë testo babagjysh. Po, pra, gjë do terse. Po. Edhe nga partia duhen me më përjashtue. Po, Po po. Që ka partijak. Për këtë vit kam vetëm një dëshirë, po apo jo? Ha. Të bëhem kryetar partie të Partia Demokratike. Kush është ky mor zotri? Që Qa do me u ba ky mor zotri? Qa do me u ba ky? Të bëhet kryetar, O, Muni, të bëhet- O flamur. O, që Po flamuri. qa mi bi këto letra pa e redaktue? po, jo, O, çfarë flamuri? babagjysh, qa flamuri? O ti elf se harrova mor zotri. Ah, pra, më Qa janë këto letra mor zotri? Qa partie do me marrë mor zotri? Partinë Demokratike vetëm një i vetëm e ba vetëm doktori. Ai është lideri historik o zotri, këto apo jo? O babagjysh, qetësohu. Po, pra, Qetësohu tamam, se se- është fest. Po pra se Qa lidhje ke me partitë? Tamam. Nuk është se kam e lidhje, o visti. Po nuk i duroj dot padrejtësi aty. Nuk mund të pranoj unë qy. Ti mbarrin partin doktorit, por apo jo? O, po, o, Ca ishtë burgosur, Po o doktor, ca pa- flok mbjellur. Ai fundja dhe po ja mori, le t'ja marrë edhe ç'pun ke ti? Jo, jo, ta kam llafin kujt i takon, se unë duhet me qenë me drejtën Jemi, unë. jemi Pa, pra. S'ka me burr. Po, qetësohu, S'ka me burr. doktor, qetësohu. Ja baba gjysh unë budallaj. O, doktor, Gëzuar, babagjysh. doktor. E, babagjysh. Gëzuar. Gëzuar babagjysh. Gëzuar edhe qetësohu babagjysh se je bërë blu nga inati. Po tashi, ai dëgjove letrat. Jo, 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 nuk e jo, faj, nuk e faj. O babagjysh, të hënën do jeni aty në protest. Po, po, pa dyshim, ku po ti? Ha mor se më gatrove mor. Mirë, në orën 6 aty. Gëzuar, gëzuar babagjysh. Hajde, gëzuar babagjysh. Hajde.